that cry Latian chun kam. Kahkara met det kjo jam. Nat malsi nat rab shte hotit. De gjon luli bur si motit. Me i qet leg bisha shkoretit. Kanis pushken mas qert mbretit. De gjon luli shpate gjall. Shtrem në ngësullën e del në shkall. Bedri pashës po i qon fjall. Mirë në shtrasha o Bedri Pasha. Jam manet, jam tu italan. Këto fjall mretit me mja than. Se me sotjet emnit zotit. Shka jem nipat e gjerë qka striotit. E shqiptar që i thom na vetit. Ma duva nuk i boj mretit. E asë njohi ma për mret. Rav shpombushen 500 vjet. Që na i baj ma ti hismet. E për te na thym radaket. Si t'ken ken këto po qavraket. Një të mirë pa pas prej ti. Na shkoj motis jasht mazi. Ngran pa ngran e kryt ngërshan. Bje prej sherit në taksirat. Saj s'ki shpas tjetër zanat. Beq pre e rjep t'i gjepic. Rëzorën no, he venin fliq.